më tepër të merrem me ekonomia, ashtu sesa me politikë. Politikën e din ata që bëjnë. Po urdhroni. Ne kërkojmë kryeministrit vetëm që na kjo korona na ka goditur, për shkak që i blem se lekët me 4 po i sesi me 3 na jepnë subvencionim, Gjua Blu na ka dërmuar, blegtorët e jugut. Ndoshta edhe Veriu. Edhe këto të merrem te çatë themi më, nuk këtu hallës mbarojnë pa le problemi toks nuk zgjidhet kurrë, bre gjyq pas gjyqi. Ju falenderoj për emisionin tëm.